Është për ty, vetëm për Dajanën nga një djalë. Vetëm për ty o yll bote se je mrekulli, nuk kemi çfarë themi. Ma kaloja kufjen, kaloja kufjen se e meriton një faleminderit. Do t'ja kaloj që ç'ke me të kufjen. Dale çik ule xhamin o zemër. Zoga ma sill me shoferin lulen. Ah. Ma sill me shoferin. Do ta bie. O eh. zemër tironci, duke tironci im zemër. E kuptova. Vetëm pak volum të po zogut. Drejt për drejt me ah, Dajana. Përshëndetje o yll bote. Mirëmbrëma, mirë se më erdhe, faleminderit për dhuratën. Faleminderit për dhuratën. Je shumë i mirë. Mirëmbrëma dhe faleminderit për gjithë pozitivitetin që i dhuron. Është faleminderit shumë, është i fikur telefoni. Dritë, 5 çuna nga 2 metra. Ça shalesh gjata pas. Ha, vasho zoga. Po nga shalet qefti mu, o zogu, dhe po flas me Dajanën. Ça thot ky zogu, mi o Dajana. Ai na e prishi, na e prishi ne. Magjinë. O çuni, ai na e prishi ne magjinë, na e prishi shumë keq. Mirë, nëse nuk ka punon telefonin për mesazhe, do kalojmë vetëm në telefonata.